Sulmin Bansk ishte një akt i rrezikshëm, i pa precedent, ishte një akt lufte në fakt, nuk ishte një as terrorizëm, se jemi munduar shpesh e kanë thënë terrorizëm. Jo, ishte më shumë se terrorizëm. Ishte se ishte një strukturë ushtarake e organizuar dhe si e tillë ishte për terrorizëm ose më shumë se terrorizëm. Në fakt, përgjegjësinë e parë për të hetuar dhe për të nxjerrë në dritë atë që ndodhi e ka Kosova. Sepse ka ndodhur në territorin e saj dhe Kosovës i takon përgjegjësia për të hedhur dritë. Mos kemi iluzione të tepërta kur themi të bota, çfarë është bota? Bota janë shtete, varet një shteti caktuar e bën ose s'e bën. Nuk ka struktura investiguese për europiane. Saktë. Që Europa, kush Europa? Borrell apo Lajçak apo kush do ta bëjë? Këtë në radhë parë do ta bëjë Kosova. Hetimin dhe kur hetimi bëhet profesional dhe i bazuar në prova, në argumenta, atëherë ai pastaj shpërndahet në botë. Ne nuk do të presim, se e kam dëgjuar shpesh të presin gjithmonë nga bota, vetë do bëj. Jo, do ta bëjë Kosova, do ta bëjë edhe Serbia, po Serbia s'mund ta bëjë. E kuptojmë se përse s'mund ta bëjë, por Kosova duhet ta bëjë. Në përgjithësi Kosova ka deficite të mëdha në investigim. Në hetimin e ngjarjeve dhe dramave të saj të mëdha, edhe të luftës vetë luftës. Shumë çka, shumë krim që është bërë në Kosovë. Kemi pritur ta zbardhë Adi Sari, ta zbardhin të tjerë. Europian apo amerikan duhet ta bëjnë vetë, ndërkombëtar. Ndërkombëtar është një është nocion më shumë se sa një term pune. Ndërkombëtar kush?